Avokat Sokol Mëngjesi ndodhet aktualisht në gjendje kritike për jetën. 72 orët në vijim do t'jenë vendimtare për të. Unë dua të pyes edhe Manjanin dhe Çanin, se s'kemi patur mundësi të flasim gjatë nga dita e djeshme kur ndodhi ngjarja, por do ta nisim me Ledin, duke qenë se është jurist, edhe ai gjithashtu një koment të parë një herë për këtë ngjarje që ndodhi mes ditës, mes Tiranës. Komenti fakt është, për mua ai nuk është as rrahje, as dhunë, ai është akt terrori, sepse të bësh një akt tillë kundrejt një avokati, për më tepër nga një klient i veti, në mes të bllokut në orën 9 të mëngjesit, nuk mund t'i vësh asnjë emër tjetër përveç se akt terrori. Edhe referimi që ka bërë policia për vrasje, mbetur tentativ të funksionarëve publik ku futen njëkohësisht qytetar, prokuror, avokat, besoj se është rasti me drejtë, sepse është rasti pastër që ana subjektive ka qenë për të sulmuar avokatin. Dhe për më tepër e bërë nga klienti tregon se cilat janë kushtet që sot çdo avokat punon në Shqipëri. Kjo është, do të thonë, mosbatimi i një detyrimi kontraktual nga klienti. Të paktën sa kemi marrë vesh nga policia, kjo ka qenë arsyeja. Pra ne e dimë që këtu në Shqipëri është disi e vështirë që të respektohen kontratat, është çështje kulture. Por që ti të bësh një akt tillë kundrejt avokatit që të ka fituar procesin gjyqësor, kjo është e pa dëgjuar dhe është disa herë që ndodh. Pra ne kemi pasur avokatë që janë rrahur më parë, edhe para një muaji apo para dy muajsh, kemi pasur avokatë të vrarë. Dhe që kanë vdekur, po, të vrarë. Edhe gjithmonë situatat janë munduar të relativizohen, se gjuha që përdoret publik është që avokatët janë sekser, nuk të rreh njëri kot diçka do këtë bërë, por ky nuk është rasti. As ky dhe për mendimin tim asnjë nga rastet që dhunohet një funksionar drejtësisë, për mua avokati është funksionar i drejtësisë, aq sa që janë të dur në drejtësi gjyqtarët, aq janë dhe prokurorët. Nuk mund të kemi një pushtet gjyqësor pa avokat. E kemi pasur, e kemi provuar dhe dim çfarë produkti ka sjell. Kështu që sot askush nuk duhet lumturohet apo të relativizoj dhunën apo krimet që kryen kundrejt avokatëve. Është vërtet, unë ndjehem i keq ardhur dhe kam që ditën e djeshme së bashku me kolegë që diskutojmë se çfarë duhet bëhet. Pra reagimi nuk duhet të jetë thjesht reagim qytetar, reagim me statusin në rrjetet sociale, por duhet të jetë një reagim institucional. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar të gjithë që avokati nuk mund sulmohet, siç nuk mund sulmohet gjyqtari apo prokurori. Ne para pak kohësh kemi dëgjuar raste që kanë dalë që apo gjyqtar apo prokuror të spahut janë shantazhuar, janë përndjekur apo dhe janë tentuar që të vriten, dhe është angazhuar gjithë shteti. Është angazhuar Garda Republikës për të marrë mbrojtjen, ndërkohë që për avokatët nuk ka një mas të tillë. Avokatët ne nga puna që bëjmë nuk kemi një vend caktuar gjatë gjithë ditës që të kemi mundësi që të ruhemi, jemi në lëvizje gjithë kohës. Dhe një rrezikshmëri e tillë, pra, përveç se të ruhemi nga palët kundërshtare që shpesh herë marrin si personale marrëdhënien me avokatin e palës tjetër, tashmë i bie duhet ruhemi edhe nga klientët, sepse klientët nuk pranojnë që të zbatojnë kontratat që kanë me avokatët. Dhe ajo është shumë e rëndësishme këtu. Për mendimin tim, është shumë e rëndësishme të pjesa e edukimit qytetar. Qytetarët duhet edukohen që avokati është punë, është funksion. Okay. Manjan. Si fillokol mëngjesit, ju uroj të shërohet sa më shpejt. E di që është një situatë të vështirë, me sa kam kuptuar. Pa diskutim jo të pamerituar, nuk i ka bërë gjaskujt, është avokati është punën e vetë. Për fatë keq ka një klim, kjo klima jakobine që i them shpeshun, është shumë evidente ndaj avokatëve. Dita normale e punës një avokati është nën bullizim total. Ua garantoj këtë gjë. Bullizim është një fjalë, po duket si në fakt është një fjalë, një presion jo i drejtë dhe jo proporcional, sepse njerëzit mendojnë që avokati është ose mashtrues ose magjik. Dhe nga ana tjetër, pritshmëritë kanë shumë më të lartë dhe nuk shohin sistemin, fjala vjen, që unë dhe shumë kolegë tjerë po e denoncojmë dhe e denoncojmë, po kanë prirje që ta fokusojnë marrëdhënien tek avokati dhe të nxjerrin edhe dufin primitiv,
siç është rasti i këtyre djemve të ri atje që nuk di çfarë emri të vet tani, cilët kanë ushtruar një akt dhune. Pyetja më së shumti që vjen në shoqërinë jakobine është çka keti që e mbron atë? Pse mbron një vrasës ose pse mbron një kriminal ose pse mbron një njeri që është në burg, e kupton? Pse mbron një? Këtë ose pse mbroni politikan, ose pse mbron këtë, pse unë nuk duhet hy në sepse kjo në fakt nuk ka vend për politikë këtu. Kjo është totalisht qasja e 24 orëve të fundit e politikës mbi këtë gjë është e neveritshme. Nuk duhet realisht të merrem me këtë gjë. Ashtu siç për fat keq institucionet e ndjekjes penale dhe të rendit publik nuk funksionojnë pas foli politika, se është edhe ky halli tjetër, pra do të flasit Taulant Balla të japë arsyet e ngjarjes që dali të tonin voci, e kupton? Se këto është mbrapsht gjëja, më thonë vërtetën. Po e lem edhe këtë se s'dua ta, por ajo që unë dua të sill në vëmendje të publikut është që mlefi që keni ndaj avokatit është mlefi që keni ndaj vetes. Dakord? Mlefi që keni ndaj vetes. Është rëndom. Kujt ia drejton? Unë po ja them të gjithë atyre që minimalisht shqetësojnë telefonin tim, shqetësojnë telefonet e kolegëve të mi me fyerje, me bullizime, me maskaradhëqe, me pislloqe, me fjalë të papranueshme për punën e avokatit.